para se filloj me me këtë lezim të këti paragrafi, do të ftojnë studio një personazh, një personazh nga fusha e sportit, një personazh shumë i njohur, shqiptarisht i famshëm. Është i famshëm jo vetëm se është lojtar i talentuar, është futbollist i talentuar, por sepse është me ngjyrë. A tani është në mod. Tani sa i natë vjen që unë nuk jam me ngjyrë, do isha thjesht më i suksesshëm se sa. Ti vijesh gjithmonë me zezë këtu. A? E ka imagjinuar para se të ndodhë bam. E, ftojnë studio ai do të jetë shumë i gëzuar normalisht, por shumë fakur takova, shumë i gëzuar që ka fituar Obama. Po po. Edhe është model, a do jetë Obama një model për gjithë njerëzit me ngjyrë që jetojnë në botë, po sidomos në Shqipëri, se në kjo pjesa jonë na intereson më shumë këto momente. Ftoj në studio Fortuna, lojtari Kavajës. Fortuna, mi mbrëma, nuk e di, do të flasim shqip sot bashkë pak, mund të flasim edhe frëngjisht, sepse jetoni në Paris, qysh i vogël, jeni me origjinë nga Haiti. Po. Në fakt jetoni në Paris dhe jeni në Shqipëri për disa vitesh në një kontratë me ekipin e Kavajës. Sonte jeni këtu Fortuna sigurisht, po për të na folur pak për gëzimin që ju keni ndjerë dhe jo vetëm ju, po sigurisht dhe shumë futbollistë tjerë shok tuaj që janë me ngjyrë dhe që jetoni në Shqipëri dhe që luani në Shqipëri. Në momentin në çastin kur Barack Obama u zgjidh presidenti i SBA-ve apo jo. Po. Po unë lexoj diçka. Dhe me një pasaj do marrë reagimin tuaj lidhur me zgjedhjen e Obamas. Pse a duhet jetë model Obama, Barack Obama për të gjithë ju, jo vetëm për ne të bardhët, po edhe për të gjithë ju, a duhet jetë një model për të ndjekur dhe a do ndiheni ju tani më të stimuluar dhe më të, sa themi, rekompons, dhe më të shpërblyer fund fundit apo jo. Po më njëherë do vi, por edhe vetëm diçka Fortuna që ka shkruar Erioni në librin që ka botuar Arlinda Dudaj. Ja se thot Erion Veliaj. Me ashtu dhe në Veliaj, për shdo të bjarë për të apovajës të re, që sot aspiron jetën publike, për nuk gudzon të aprovoj, sepse pas tepit angazhimit publike, prete gërësia dhe ignoranca e trektarve të vjetët të frikës të baltës, kjo libër ofron një mbidoz kuraje. Kuraj dhe nëse nuk kemi lindur në një familje të pasur apo të lidur me elitën politike, kuraj dhe nëse i detuaja nuk janë shumë populore në fillim, kuraj dhe nëse rëzoni jene para dhe dytë, që e provoni. Lajmi mirë nga kjo libër është se me kuraj dignitet e punë të palodhur për të mirën publike, gjithçka është e mundur, Erion Veliaj, në kopertinën e pasme të librit, guxim për të shpresuar të Barack Obamës. Ndërsa e drama kryetari i PS-s thotë Barack Obama është shërbimi më i mirë. Një sekundë, Fortuna, si është puna? Erdha ti po të zëvend. Erdha të më zëvendin, thotë, erdha të zëvendin. Po, të pak vetëm sot, një sekundë, vetëm sot të mbroj emisionin. Sot, tani, tani. Tani. Tani, ec. E, do e mendo. A? Është një Barack Obama, president, nuk kam zhvëje, Fortuna, me muzikë, po, Fortuna. Është i mafë në të atërgjitja Fortuna, po po, vetëm tot. E në fakt, kur e mendon, në fakt, kur e mendon, ka të drejtë, se jemi bërë shumë të barë drejtë të hajnë të bote, kur e mendon. A? Ka disa ditë që jemi shumë të barë, duhen heqër ca. E i mafë Fortuna. Ja se shkuan e dirama dhe libri i Barack Obamas. Barack Obama është shumë i mirë që mund të bëjë Amerika botës në këto qaste, kur pas një epokë ndryshimesh, po ndryshoj me pokë. Mes muzgut një botë dhe lindjes së një tjetre, Amerika s'mund të mos jetë drita e së nesërmes. Ky libër flet pikërisht për të dritë dhe autori i tij është mishërimi i arsyes se Amerika s'mund të kuptohet pak të ëndër Edi Rama te libri i Barack Obama. Atë jam duke të thotë diçka Fortunata në një reagim shpejt e shpejt. Fortuna, tu sabe kë le livre la, il e deja sorti? Oui, m'en am parlé, mais j'ai pas eu le temps de l'acheter. Do flasim pak Shqip? Unë e dikë si vetë Shqip, Fortuna. Pa. Pak të mare. Ta një kuaj, pse i e gëzuar që vitoj Obama
Ti si futbollist i talentuar i famshëm që janë në Shqipëri, pse e gëzuar që fitoi Obama në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Pëlqen sepse andjen vetëm tani më të fuqishëm që një president i Shtetet Bashkuara të Amerikës është me ngjyrë. Është mirë për Amerikë, për ne, sepse presidenti Barack Obama. Kur thoni për ne, kur thua për ne, fortunaj, ke fjalën për francezët apo për haitianët apo për shqiptarët? Se ju në origjin nga Haiti, keni një qi i vogël që keni shkuar në Paris, prindit tuaj kanë emigruar, jeni martuar, keni një vajzë në Paris 6 vjeç. Gruaja juaj është drejtoreshe një banke në Paris, ju jetoni shumë mirë, financiarisht të gjitha, keni vite që luani në Shqipëri. Kur thoni për ne, keni fjalë për francezët, për ne, për shqiptarët apo për haitianët? Paris janë për gjithë zakë këtë gjithë bota. Për gjithë zakë të botës. Po, është mirë, është mirë, thoni, shumë mirë. Sepse tani para ka një president në qytet. Fletmir Shqip, ej. Fletmir Shqip. Një president zezaki shumë mirë. Është gjë e mirë. Shumë mirë. A ka mundësi ta vrasin? Jo, është forcë. Forcë. A ka mundësi ta vrasin latistët? A ka mundësi ta vrasin? Si që vranë Kennedy? A, është risk? Kjo është... Fortuna? Jo. Jo, jo, sa se pasja, po... Kjo është... Në rioni gati, është vratë, përgjithë. E, përse gjithë shka bëmë, pa ki e rion, kërë e mendojnë. Gjithë shka mund në vratë në ne, po që shumë jeshtë... Jo, jo, a ne, po kërë vranë kërët i të gjithë mund të vritë në, sa ne përse. Po kjo është Amerikë, Amerikë shumë problema që. Ose Kennedy, Obama... Po mesoj që mesajë është pak më universal. Më kam qënë dhe në Port-au-Prince, nga vjenë... Na idhë. Edhe në vëndet tjera, dhe unë them që mesajë nuk është vetëm për njerëz me ngjyrë, për këdo njeri që ndihet që nuk është pjesë e elitës, pjesë e establishment. Që ndihet pak zezak, të themi troqe. Dhe që në një farë mënyre, edhe ne dy, ndoshta dhe Arlina, jemi në një farë mënyre zezak të këti kombi. Si jemi fëmi familje është ngritura, jemi kryuar vetë. E të farët varë fërë skemi, si jemi po me gjitha dhe... Di që e ke filluar jo nga Tirana. Ja, pa, e kusha i vogël. Je munduar për atë që ke arritur. Pa, sigurisht. Me meritën tënde, kështu që them është një shembull frymëzimi, kushdo që arrin me sukses kthye disa bariera. Hillary Clinton theu disa bariera si një grua kandidate. Barack Obama theu disa bariera dhe unë them që fakti që disa njerëz mund të jenë suksesshëm, nuk ka qenë e lehtë për Obama, ashtu si besoj nuk është e lehtë për zotrin, për fortunën, kur takon shqiptar, të cilët intimidohen nga ngjyra ose mendojnë që ky person ka atribute shumë ndryshme nga ne tjerët, ndërkohë që Obama është pikërisht shembulli i këtij frymëzimi. S'ka qenë lehtë as për të që një njeri me ngjyrë si Obama të përballet me gjithë baltin, me gjithë industrinë e atyre që ti intimidojnë dhe që thonë që nuk mund t'ia dalësh sepse ke disa atribute që nuk pranohen nga establishmenti. Historia e suksesit të tij inkurajon jo vetëm njerëzit me ngjyrë, por çdo njeri që ndihet që është i nënshtruar ose i shtypur në disa rregulla që establishmenti ka krijuar, kështu që unë them që kjo është fitore për gjithë. Po sigurisht. E Arlinda, sigurisht në momentin që vendose, sepse Arioni ti hodhi ishi dhe në një mënyrë apo jo, vendose të botosh të libër, guximi për të shpresuar. Çfarë mendove në momentin kur për një moment the mos, më fitoj me keni botime dyre e pastaj çdo bëheshin kësaj? Libri ishte shumë i mirë. Ishte pa diskutim. Është shumë i mirë. Shumë mirë, por tjetër që ju tani në momentin që jemi në proces, po, Dreams from my father. Dream, po, Andra e babai tim apo jo? Ajo është biografia. Ky është manifesti politik, por i shkruar shumë thjesht, të cilin mund ta lexoj kushdo, çdo djalë dhe vajzë rreth sot Rioni, por dhe më tej. Ndërkaq, kur vendosëm për ta votuar, na ndihmoi shumë dhe ambasada amerikane. Për botimin e këtij libri ka ndihmuar dhe ambasada amerikane, si në unë gjej rastin ta falenderoj. Ajo besoi ose të paktën mendoj që ky libër ia vlente të botohej. Gjithsesi, nuk them që unë nuk pata le të themi ai hezitimi apo frika se do të fitonte me keni, por megjithatë, edhe nëse do fitonte me keni, ky libër ia vlente të botohej. Pra gjithsesi për mua nuk kishte asnjë humbje në këtë mes. Është thjesht që tani në këtë çast ky është bërë një sukses i jashtëzakonshëm, do të bëhet një sukses i jashtëzakonshëm dhe jam e bindur që do të mbledh shumë lexues tek stenda e panajirit. Sot në panajir shumë. Dhe Marin Barleti pres. Marin Barleti pres, po. Ishte libri sot panajir Arinda? Libri ka ardhur shumë vonë, domethënë nesër në mëngjes mund të gjendet para një ore, para një ore. Ku nuk ishte edhe njerëz, domethënë shumë. Nesër do jetë ekskluzivisht në panajir, do përpiqemi ta shpërndajmë edhe në për gjithë libraritë.
Po kryesisht në Panajir është e sigurt. Në fakt promovimi i madh do të bëhet ditën e hënë në Hotel Tirana në orën 3 me ambasadorin Withers, i cili është gjithashtu një afroamerikan, është gjithashtu një histori suksesi ku një afroamerikan. Mund ta lexosh edhe atë që ai ka shkruar. Edhe ambasadori është afroamerikan. Është një histori suksesi në rrjetin diplomatik. Diplomatik, po, duhet të pranojmë që në fillim fare që Withers e ka sponsorizuar ambasadën amerikane këtë. Po, ka ndihmuar. Si ka mundi Withers i lejoj ta bënte këtë gjë para se të zgjidhej Obama? Po jo, ky ai ka nuk ka ndihmuar, ai ka ndihmuar për botimin e një libri, gjë të cilën ambasada amerikane e bën. Për botimin e një libri. E bëri për një kandidat, për shkakun nuk e bëri për McCain. Kam shtypjen që nëse dikush do të shkonte me atë propozim, sigurisht do të gjende mbështetje. Një sekondë, ju të pres fare vetëm një sekondë sepse nga ndonjëri haroj disa vese të mia në emision që fakt nuk janë vese, por janë shumë të lezetshme. Jam detyruar t'i bëj. Ledjo, e kanë të djegur ekranin nga mbrapa, domethënë fondi nga mbrapa, më duket mua në ekran. Më deli djegur me një ngjyrë të kuqe të meshve, ose është ekrani këtu që funksionon, ose po del trasetim kështu, është mer. Jo, duhet të jetë ekrani. Pa trasetim nuk është kështu. Jo, duhet të jetë ekrani që ke përballë. E do të kitë, trembas shumë, pas vetë e djegur. Do më thon dulakëve të mblen një ekran të mirë përpara, se ky është i vjetër shumë. A? Me gjera fjala. E vërtet, jo vërtet. Erion, çfarë ishte duke thënë se jo pranojmë? Ai që po thoshte që duhet ta pranojmë, ndoshta janë disa sekretet tona, po natën e zgjedhjeve kur filluan dilin rezultatet, ishim Arlinë gjithkohon në telefon, kishim kryqëzuar dy gishta, thoshim duhet fitoj patjetër, jemi të kishë dhënë libër kështu. Jo vetëm anë libri, po ishim investuar ai shumë emocionalisht. Beshaka. Dhe unë besoj që është një realisht një histori frymëzimi në të gjithë botën. Ka një vend në botë cili nuk përjetoi këtë ndryshim si një moment historie, një moment ndaj cilit do të mund të kthehemi mbrapa pas 10 vjetësh, 20 vjetësh, do të thoshim, hey, e mbaj atë moment kur ky njeri, e mbaj mend atë moment kur ky njeri u zgjodh president. Kam lexuar shumë libra për shkakun për John Kennedy ose Bobby Kennedy. Bobby Kennedy para se të vrite ishte vllai Kennedy, mbaj mend si zaku me sy blu, sepse ishte mbështetës i kauzës së minoriteteve dhe njerëzve të paavantazhuar. Dhe vrasja e tij ishte aq historike në momentin e fushatës, sa shumë njerëz thonë e mbaj mend si tani atë ditë. Do unë them që do të ketë shumë njerëz pas disa vitesh do thonë e mbaj mend si tani atë ditë kur ky njeri me ngjyrë, kjo histori suksesi, ky njeri që mundi të gjithë shanset që ishin kundra tij. Duhet të harojmë që makineria republikane ishte gigante, makineria e familjes Clinton ishte gigante. Industria e shpifjes dhe baltës funksionon si në Shqipëri edhe në vende tjera. Që të mundje gjithë këto industri dhe gjithë këto makineri ishte absolutisht një histori suksesi dhe frymëzimi ndaj po shpresonim kaq shumë që ky sukses finalizohej dhe duhet ta pranojmë, ishte një fund deri diku hollywoodian, ëh, përfundoi sigurisht me fitoren e personazhit pozitiv. Vetëm sa vjen atë ditë që fitoi Obama, isha në Rom dhe sikurse ndodhi këtu në Tiranë, pra që në Shqipëri, që Erioni, Edi Rama ishin shumë pro Obamës, pra një forcë caktuar politike që mendonte që ky manifest ose kjo mënyrë politik bërjeje ju vinte shumë për shtat edhe politikës së tyre. Ndodhi edhe në Itali në fakt, atje u bën ata e bardhë dhe organizoi gjithçka nga Veltroni, nga Walter Veltroni, i cili gjithashtu me klibri i Miki Obamas është takuar, Miki shumë po, nuk them që partia Berlusconi nuk ishte interesuar, nuk e di, nuk e kam iden, por Walter Veltroni edhe tek libri që është botuar në italisht, çuditërisht, pra, edhe ai ka shkruar diçka tek libri. Pra me sa duket janë disa... Në Napoli është përdan pizza falas. Natën që... Festuan dhe ishte gjithçka e... Një sekundë rëndë që ta bëjmë pak, japim pak Fortuna tani që Obama filloi, po, Fortuna gëzuar. E, ta të themi gëzuar për librin, me një rani, një pije me copa, një pije një lëngë me copa frutash. E ta shmire, e. E që vjen nga të popra. Një pije 200 vjetare rani gëzuar, me muzik nga DJ Cherry, po po, gëzuar në Kishe qka për të thëmë Fortuna, një reagim Fortuna? No, je voulais dire juste un petit truc. D'accord. Et moi, je traduis? Falem pour le français. Bon, mieux pour moi. C'est... bon, j'ai pas eu le temps de... d'avoir les présentations des deux personnes, en fait. J'aimerais savoir s'ils étaient avec Obama avant qu'il soit élu, ou parce qu'il a été élu, là, ils étaient pour Obama. Ils l'ont déjà expliqué, mais... S'ils l'ont suivi. Ah bon. Ah. Tu n'as pas compris. Ah. Ah, voilà. Oui, avant. Ah. Alors, Erion Delia, për ta përkthyer, për t'u dhënë, për fortunën e kanë qenë me Obama më para se të gjithë, apo tani që u zgjodh. Sigurisht që ka qenë përpara, sepse libri normalisht është botuar para,
Tani ka dalë treg, po normalisht në shpipotu se u futë që para se zgjidhja jo, shumë ko për para, Erjon Veliaj është kryetari i shefi i G99-ës, i grupit 99. Një parti politike rishtë razi e kryuaj, një djali ri Erjonin për shumë fortuna, ti vetë nuk ndjek fare politik, nuk e gjitë dënë se shto. Ja, ja. Mire ke. Ja. A që temë që ti e tonë, ka vajnë në shtjera, ti e tonë në vajnë. Shumë te për që nuk voton do. Êshtë e zonë e doktorit, për shtjera, e zonë e doktorit. Vetëm futbol qik. Po Berishën e këta, ku ando njerë, vjen Berisha në Kavaja, për shtjera. A për ty na? Berisha nga Kavaja, po. Andesh nga Kavaja është. Po. E qatë, po, vjen, vjen e pasere. Se disërot akova. E, për ty na, më thua që jam shumë kurios, tani që Barack Obama fitoj, a këtë drejtiti kërkosh jetit. Prezidentit të ekipit Kavajës të të japi një, do të rrisi kontratën, normalisht, do të rrisi... Ja, ja, ja. E, po, ka drejt tani jesë të gjetit, do të dojnë të vendojnë ndryshet si puna ime që jemi bërë shumë të bardë. No, se du të... Pra, do rritet respekti, po, këta do bëhen shumë, sigurisht, do bëhen shumë më të sigur me vetën. Se du të... Jo, vërtet atëm. Jo, se du të rrëk diferencë. Pourquoi? Entre le président Barack Obama et mon président moi, Djati Bijdili, ça n'a rien à voir. Me do të gjitë, me disë, prezidenti Barack Obama dhe prezidenti tim, Djeti, si e kam bjemëri nda Djeti, se arro gjithmon bjemëri? Djati Bijdili. Bijdili? Bijdili. President Bijdili. Besa Kavajas. Bara, Bijdili, janë dy gjërat ndryshme, thot. A? Me i dhe të, nuk e ditë se shmëndim ka Alinda me Erjonin, normalisht të zinë gjithandej, njëzit me gjurë gjithandej Erjonin në përbot, tani vetëm do ndihen më të sigur, po do kenë do t'ju hapet më shumë goja për kërkuar më shumë, apo jo? U them që... Dhe ishte normal, imaginot kundër tënë, që ne të kemë pas dhe tani gjithmonë prezident të zinjë, dhe pa prit vinjë një barë. E do ndihesh një të mërësish krenare, kur e mendonë. Absolutisht. O pra? Krenaria është një tjetër gjë, po u them që ajo që është sekreti Obamës... Jo, thoni që këta më dobuzojnë? Jo, Obama është ka, si duke që ka një filozofi të majtë, duhet të parënë. Egalitarizmi dhe i loj barazi, po jo barazi në shtetin që shpërndan të mirat materiale në mënyrë barabartë, po barazi oportunitetesh. Që që përsa kohë që një bardh, një verdh, apo një zi, ka oportunitetet dhe mundësit barabarta, unën kjo është qëllësi suksesit. Shumica njerëzve sot jetojnë vetë pa shtetin. I vetëmi solidaritet që duon, nëse ndim nga shteti, është që shteti të ofrojë atyre të njëtin shansë. Një fëmijë e minatoris, një fëmijë kryeministri, apo dikush nga Port-au-Prince, si një njeri tjetër nga Kavaja, të ketë të drejtat për të ushtruar talentin e vetë në mënyrë maksimale. Dhe kjo them është e bukra e këti manifest. E qartë. E, Marin Barleti Pres, Universitetin Marin Barleti Pres dhe Botinë Dudaj, kanë zirë në treg, në fakt nuk kanë zirë akoma, në këtë treg të ne, unë bëja u tregoj që nga nesër kejnë mundësi në panarinë e librit, për jo vetëm, libri Obamës ka dalë, guzimi për të shpresuar për gjithë fansat e Obamës, ku do që ndodhen për Shqipëri. Interesante është se për shumbull Wilton Daniel Gregory është kandidati në murnjë për të qënë shefi Vatikanit, kur në mbaroj mandatin këj që është anë që normalisht mandatin në mbaron, a i normalisht i bjetë në mbaroj kur të vdesja, për jo. Normalisht një njëri me njërë që quet Wilton Daniel Gregory është kandidat në murnjë i Vatikanit, nuk e di, Ledio, e kemi foton e këti personajja, për jo, është një prift katolik me njërë, për shumë simpatik. Ledio, e kemi për jo, nuk e kemi, jo. Me qëra fjala, kemë përgatitur Arlinda, po Erjon Velia është një djali të mërshëm, duhet thënë, është një të mërshëm për mirë, po politikisht, një vetëm që ju ka hedhur, ju ka mbushur mendje që një vit para që dojë botuar kjo libër i Obamës, vëzhe se ishte fansi Obamës normalisht, dhe i politikës që i përfajson, por më ka dhëruar dhe mua një bluz, më bajmën disa, sa ko parës e të mos ti kemi letët imazhët e shikon, kemi eruar dhe imazhët. Merë. Duhet i këtë ledjën. Po kemi në verë besu da kam dhuru bluzën, basi u këthim nga konventa Obama. Që në verë më dhuron një bluzë me emrin Barack Obama, su, unë që të dhe i thashe, Erjon, po ma dhuron këtë bluzë para se zgjidhet Obama, sigur a i të mos zgjidhet apo jo. Mba njërë dhurat, thashe se këtu do jemi dhe flasit. Ishte bast. Të Erjonit apo të bluzës? Të Erjonit dhe të festës të fitores Obamës. Vërtet? Po. A dhe i sekund, publiku,
i PS-s dhe i PD-s, me dorëtogitje tuaj, du të themi, letët lutem, po të unë them 3-4. Kujdes, kujdes. 3-4. Letët lutem! Jo, i sekundi, ishte dobut, ishte dobut. Janë imazhet e Obamas dhe të Erionit. Kujdes. 3-4. Letët lutem! Sinqert, nuk është se Barack Obama arriti kulmin se u zgjodh presidenti SBA-ve apo jo Arlind, Erion, Fortuna. Po nuk është se ka qenë ai zezaku i vetëm që ka kapur një post të lartë. Sigurisht kish posti më i lartë, po ka dhe shumë njerëz tjerë me gjyq që ka kapur poste shumë të larta dhe shumë të fuqishme në disa fusha të jetës. E prandaj kam përgatitur një intervistë për ju sot, një lloj testi për të kuptuar se sa të informuar kemi qenë dhe kam qenë thjesht zezaku i parë, Ledio Kagati, zezaku i parë. Atëre, përveç Obamas ka pasur sa po thash dhe njerëz tjerë me ngjyrë ose zezak të tjerë për të themë dashuri fjalën zezak nuk është nuk ka konotacion negativ këtë rast. Të famshëm në botë, po e filloj nga Erioni për të vazhduar te Arlinda dhe pastaj te Fortuna, futbollisti i Kavajës, i famshëm i Kavajës. Kujdes. Zezaku i parë kampion bote në Formula 1, publiku të mos interferoj. Lewis Hamilton. Lewis Hamilton me Toto Gigi Erion Kelia. Lewis Hamilton. Çeri Bugatti dhe jo tilla muzikat, lutem gjëra të tjera. Dakor? Jo tilla që fillojnë kështu me që të bëjnë me bar. Kujdes. Kujdes. Tenismeni i parë zezak në botë, kush ka qenë? Tenismeni i parë Fortuna, Arlinda. Shht. Erion? Tenismeni i parë zezak ka fituar një turne ndërkombëtar. Noah. Jo, Noah, dakor, Noah me së fosë Noah. Në botë. Janik Noah po, nuk është vetëm ai, jo. Po kush është? I parë, zezaku i parë. Se Janik Noah nuk është i parë. Michael Jackson. Jo. Tenismen. Çka? Po tenismeni i parë në zezak që ka fituar një turne të fuqishëm ndërkombëtar, quhet Arthur Rash. E ka thash frëngjisht, nuk është francez, Arthur Rash. Arthur Rash, po, kujdes. I pari zezak kryetar bashkie, në fakt nuk e dini, po nuk e di, do ta di Fortuna që jeton Paris apo jo. I pari zezak kryetar bashkie i Bretanjës. Një rajoni në Francë, i Bretanjës në Francë, i zgjedhur në vitin 89, i parë kryetar bashkie zezak. Në Bretanjë, pra në veri perëndim të Francës. A Fortuna? Pa zezak të i bjetë, jeshtë interesuar pak të zezak e gjenë zezak kryetar bashkie. Se ke që 3 vjetë që jetë në Paris. Shë pashë më pa gjatë. A i quhet Kofi Jam. Boksieri i parë zezak Fortuna Arlinda Arion, boksieri i parë zezak që ka fituar një titull botëror. Tyson. Kush? Tyson. Jo. Muhammad Ali? Jo. Jo. Francis Clay. Jo, Muhammad Ali. Boksieri i parë zezak që ka fituar një Fortuna. Jo, nuk është Fortuna, është i madhe, Fortuna. Arion. I parë. A? I parë, po. Elvis. Jo. Jo. Ta them vet? Mund ta thoshë. Jack Jackson,
Zezaki e parë Miss America. Miss America. Për letërsin ke në një. Miss. Do të dini janë Zezaki të parë, jemi për librin e Obamës këtu. Prezidenti i parë në ngjyrë i SBA-ve. Po Zezaki i parë që ka shkuar në hënë, di? Ka shkuar në hënë? Po. Një sekond, e kam të fishën e mia, jo nuk e kam. Nuk kam. Nuk ka Zezaki në hënë akoma. Pra Zezaki e parë Miss America. Është e njohur kjo vajzë? Naomi Campbell. Jo. Miss America. Naomi Campbell. Tara Banks? Jo. Ngelim klas, ngelim klas. Po jo, jo, po ju ndihmoj me V fillon Arion. Vanessa. Vanessa? William. Vanessa Williams, bravo, që ti jam. Zezaku i parë që u bë i bardh. Michael Jackson. Michael Jackson. Këtë me siguri u kapan Linda e para. Zezaki e parë që ka marrë çmimin Oscar. Një Oscar? Halle Berry. Halle Berry, bravo Arlinda Tuta. Halle Berry. Ha? Zezaku i parë që ka drejtuar forca armatosura amerikane. Colin Powell. Colin Powell. Kujdes, miku i parë Zezak, Fortunan, kjo është më shumë për ty, miku i parë Zezak i Jean-Marie Le Penit në Francë. Miku? Miku i parë Zezak. Shoku. Kje le premier ami la? Jean-Marie Le Pen. Non, me ato, le premier ami noir dhe Jean-Marie Le Pen, se ki? O, djan. Me si tu l'kone, il e komikë? Noir. Be oui, noir. Dieu donné, non. Dieu donné, bravo, Dieu donné. Dieu donné. Është i mafë, dija i do e gjente, dito, ne, është i famshëm, në Francë, sigurisht. Kujdes, Zezaku i parë, kampion i golfit në botë. Tiger Woods. Tiger Woods, bravo, Fortunat! E, për tjelë me muzikë në DJ Sherin në Trotkiti, Arlinda Dudaj, Universiteti Marin Valeti Press, Botime Dudaj, Librin Trek, dhe Fortunat që e përshëndes dhe i uroj, ndeshje fitore, nesër, ndeshje në Kavaj, Fierë. Me fjerë. Me të kide portionare, rion të dohë, përmi dhe pakë. Para se të filloj me... Me këtë lezim të këti paragrafi, do të fëtojnë studio i personaj, një personaj nga fusha e sportit, është personaj shumë i njohë në Shqipëri, është i famshëm. është i famshëm, jo vetëm se është lojtari talentuar, është futbolist talentuar, përse se është dhe me ngjyrë. Tani është në modë. Tani sa i natë vjenë që unë nuk jam me ngjyrë, dhe isha të mestishme i sukseshëm se sa... Ti vishë gjithmonë me të zezë, e ka imaginuar para të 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 Edhe, është model, a do jetë Obama një model për gjithë njëzit me ngjyrë që jetojnë në botë, po zdomos në Shqipëri, se në kjo pjesa jonë në intereson më shumë dhe momente. Këto një studio, Fortuna, lojtari Kavajës. Fortuna, mi mbrova, nuk e ditu të prasim Shqipë sot bashkë pak, mu prasim dhe frëngjishtë, se ju jetoni në Paris, qysh i vogël, jeni me origin nga Haiti. Po. Në fakt, jetoni në Paris dhe jeni në Shqipëri për disa vitesh, në një kontrat me ekipin e Kavajës, sot dhe jeni këtu Fortuna sigurisht, bo për të na folur pak për gëzimin që ju keni djerë, dhe jo vetëm ju, për sigurisht dhe shumë futbolist tjerë shok tuaj që janë me ngjyrë, dhe që jetoni në Shqipëri dhe që luan në Shqipëri, në momentin në çastin kur Barack Obama u zgjodh prezidenti i SBA-ve, apo jo? Po. Po unë delegoj diçka, dhe me një pasaj do marrë reagimin tuaj lidhur me zgjedhjen e Obamas. Pse a duhet jetë model Obama, Barack Obama, për të gjithë ju, jo vetëm për ne të bardhët, po edhe për të gjithë ju, a duhet jetë një model për të ndjekur dhe a do ndjehen ju tani më të stimuluar dhe më të, sa themi, rekompensë, dhe më të shpërblyer fund-fundit, apo jo? Po. Me njerë do vi, por e do vetëm diçka Fortuna që ka shkuar Erioni në libri që ka botuar Arlinda, Arlinda Dudaj. Ja se shtot Erion Veliaj, me ashtot Erion Veliaj, për shdo të bjarë pëta po vajzë të re, që sot aspiron jetën publike, për nuk u zonë të aprovoj,
sepse pas thepit angazhimit publike pret e gërësia dhe ignoranca e tregtarëve të vjetër të frikës së Baltës, ky libër ofron një mbidoz kuraje. Kuraj dhe nëse nuk kemi lindur në një familje të pasur apo të lidhur me elitën politike, kuraj dhe nëse idet tuaja nuk janë shumë popullore në fillim, kuraj dhe nëse rrezoni janë e parë të dytë që e provoni. Lajmi mirë nga ky libër është se me kuraj dinjitet e punë të palodhur për të mirën publike, gjithçka është e mundur. Erjon Veliaj në kopertinën e pasme të librit guxim për të shpresuar të Barack Obamës. Ndërsa e drama kryetari i PS-s thot Barack Obama është shërbimi më i mirë. Një sekundë, Fortuna, si është puna? Erda t'ju po të zëvëndin. Erda të më zëvëndin, më thotë, erda të zëvëndin. Të pak vetëm sot, një sekundë, vetëm sot, sa ndroj emisionin. Sot, tani. Tani, hec. E, do e nëndo. E zhjetë Barack Obama, president, nuk kam zhvëje, Fortuna, me muzikë, po, Fortuna. Është i mafë në të atërgjitë e Fortuna, po, vetëm sot. E në fakt, kur e mendon, ka të drejtë, se jemi bërë shumë të barë drejtë që të hajnë të botë, kur e mendon. Ka disa ditë që jemi shumë të barë, duhen hequr ca. E i mafë Fortuna. Ja se shkuan e viramat e livri i Barack Obamas. Barack Obama është shumë më i mirë që mund të bëjë Amerika botës në këto qaste, kur pas një epokë ndryshimesh, po ndryshojmë epokë. Mes muzgut të një bote dhe lindjes së një tjetër, Amerika s'mund të mos jetë drita e së nesërmes. Ky libër flet pikërisht për të dritë dhe autori i tij është mishërimi i arsyes se Amerika s'mund të kuptohet pa këtë ëndër. Edi Rama, te libri i Barack Obama. Atë jam duke të thotë diçka Fortunata me një reagim shpejt e shpejt. Fortuna, tu savais que le livre là, il est déjà sorti? Oui, m'en a parlé, mais j'ai pas eu le temps de l'acheter. Do flasim për Shqip? Unë e di si vetë Shqip, Fortuna. Pa. Pa të pare. Ta me thuaj, pse i gëzuar që fitoj Obama, ti si futbolist, i talentuar, i famshëm që jenë Shqipëri, pse i gëzuar që fitoj Obama në Shtetë Bashkuat e Amerikës? Pëlqen, sepse... Andjen vendet tani më të fuqishëm? Që një president i Shtetet Bashkuara të Amerikës është me ngjyrë. Është mirë për Amerikë, për ne, sepse presidenti Barack Obama. Kur thoni për ne, kur thua për ne, Fortuna, ke fjalën për francezët apo për haitianët apo për shqiptarët? Se juni me origjinë nga Haiti, keni një qi i vogël që keni shkuar në Paris, prindit tuaj kanë emigruar, jeni martuar, keni një vajzë në Paris 6 vjeç. Gruaja juaj është drejtoreshe një banke në Paris, ju jetoni shumë mirë, financiarisht të gjitha, keni vite që luani në Shqipëri. Kur thoni për ne, kemi fjalë për francezët, për ne, për shqiptarët apo për haitianët? Parisian, për gjithë gjitha këtë gjithë bota. Për gjithë zakët e botës, është mirë, shumë mirë. Sepse të njerë para ka një prezident në qytet. Fletëmir Shqip, ej. Një prezident në zezak i shumë mirë. Është gjithë mirë? Shumë mirë. A ka mundësi të vrasin? Jo, është forës. A ka mundësi të vrasin latistët? A ka mundësi të vrasin, si që vran Kennedy? A është që risk? Fortuna? Jo. Jo, sa se pasja, po... Kjo është... E rion i gati, është vratë, përgjithë. E përse gjithë shka përnë, përki e rion, kërë e mendojnë. Gjithë shka mund në vratën dhe ne, po që që jeshtë... Jo, jo, a ne, po kërë vranë kërë e dinë, gjithë mund të vritën, sa ne përfëmë. Po kjo është Amerikë shumë problema që... Ose Kennedy, Obama... Po besoj që mesajë është pak më universal. Më kam qënë dhe në Port-au-Prince, nga vjenë... Na idë. Edhe në vëndet tjera, dhe unë them që mesajë nuk është vetëm për njerëzit me ngjyrë, për këdo njeri që ndihet që nuk është pjesë e elitës, pjesë e establishment. Që ndihet pak zezak, të themi troqe. Dhe që në një farë mënyre, edhe ne dy, ndoshta dhe Arlina, jemi në një farë mënyre zezak të këti kombi. Si jemi fëmi familjesht ngritura, jemi kryuar vetë. E të pare të varë forës, si jemi po me gjitha dhe
7 sy tani, po di që ke filluar jo nga Tirana. Jo, po kisha i vogël, po kisha i vogël. Je munduar për atë që ke arritur. Po sigurisht. Me meritën tënd, kështu që them është një shembull frymëzimi, kushdo që arrin me sukses thyej disa bariera. Hillary Clinton theu disa bariera si një grua kandidate. Barack Obama theu disa bariera dhe un them që fakti që disa njerëz mund të jenë suksesshëm, nuk ka qenë e lehtë për Obama, ashtu si besoj nuk është e lehtë për Zotrin, por fortunën, fortunën për fortunën, kur takon shqiptar, cilët intimidohen nga ngjyra ose mendojnë që ky person ka atribute shumë ndryshme nga ne tjerët, ndërkohë që Obama është pikërisht shembulli i këtij frymëzimi. S'ka qenë lehtë as për të që një njeri me ngjyrë si Obama përballet me gjithë baltë, me gjithë industrinë e atyre që ti intimidojnë dhe që thonë që nuk mund t'ia dalësh sepse ke disa atribute që nuk pranohen nga establishmenti. Historia e suksesit të tij inkurajon jo vetëm njerëzit me ngjyrë, por çdo njeri që ndihet që është i nënshtruar ose i shtypur në disa rregulla që establishmenti ka krijuar, kështu që un them që kjo është fitore për gjithë. Po sigurisht. E Alinda, sigurisht momenti që vendose sepse Arioni ti hodhi ishi dhe në një mënyrë apo jo. Vendose të botosh të libër, guximi për të shpresuar. Çfarë mendove në momentin kur për një moment the mos, më fitoj me keni botime dyre pasaj çdo bëheshin kësaj? Libri ishte shumë i mirë. Ishte pa është shumë i mirë. Dokon neve kemi. Libër tjetër që ju tani. Është një libër tjetër që e jemi në proces. Po, Dreams from my father. Dream papa, Andra babai tim apo jo. Ajo është biografia. Ky është manifesti politik, por i shkruar shumë thjesht, se cilin mund ta lexoj kushdo, çdo djalë dhe vajzë rreth sot Rioni, por dhe më tej. Ndërkaq, kur vendosëm për ta votuar, na ndihmoi shumë dhe ambasada amerikane. Për botimin e këtij libri ka ndihmuar dhe ambasada amerikane, cilën unë gjej rastin ta falenderoj. Ajo besoi ose të paktën mendoj që ky libër ja vlente të botohej. Gjithsesi, nuk them që unë nuk pata le të themi ai hezitimi apo frika se nuk vao fitonte me keni, por megjithatë, edhe nëse do fitonte me keni, ky libër ja vlente të botohej. Pra gjithsesi për mua nuk kishte asnjë humbje në këtë mes. Është thjesht që tani në këtë çast, ky është bërë një sukses i jashtëzakonshëm, do të bëhet një sukses i jashtëzakonshëm dhe jam e bindur që do të mbledh shumë lexues tek stenda e panairit. Sot në panair dhe Marin Barleti Press. Marin Barleti Press, po. Ishte libri sot panair, Arinda? Libri ka ardhur shumë vonë, domethënë nesër në mëngjes mund të gjendet para një ore, ku nuk ishte edhe njerëz, domethënë shumë. Nesër do jetë ekskluzivisht në panair, do përpiqemi ta shpërndajmë edhe nëpër gjithë libraritë. Po kryesisht në panajir është të sigurt. Në fakt promovimi i madh do të bëhet ditën e hënë në Hotel Tirana në orën 3 me ambasadorin Withers, i cili është gjithashtu një afroamerikan. Është gjithashtu një histori suksesi ku një afroamerikan mund ta lexosh edhe atë që ai ka shkruar. Edhe ambasadori është afroamerikan. Është një histori suksesi në rrjetin diplomatik. Po duhet të them më që në fillim fare që Withers e ka sponsorizuar ambasadën amerikane këtë. Po ka ndihmuar. Si ka mundi Withers i lejoj të bënte të gjithë para se të zgjidhej Obama? Po jo, ky ai ka ndihmuar për botimin e një libri, gjë të cilën ambasada amerikane bën. Për botimin e një libri. E bëri për një kandidat, për shkakun nuk e bëri për McCain. Kam shtypjen që nëse dikush do të shkonte me atë propozim, sigurisht do të gjendë mbështetje. Një sekondë, ju të pres fare vetëm një sekondë se nga ndonjëri harroj disa vese të mia në emision që pas nuk janë vese, por janë shumë lezetshme. Jam detyruar t'i bëj. Letjo, e kam të djegur ekranin nga mbrapa, domethënë fondi nga mbrapa, më duket mua re ekran. Më deli djegur me një ngjyrë të kuqe të tmeshme, ose është ekrani këtu që funksionon, ose po del transmetim kështu, është tmerr. Jo, duhet të jetë ekrani. Pa transmetim nuk është kështu. Jo, duhet të jetë ekrani që ke përballë. E do të kitë, trembash shumë, pastaj vetë e djegur. Do më thonë dulakëve të mblen një ekran të mirë përpara, se ky është i vjetër shumë. A? Me gjëra fjala. E vërtet, jo vërtet. Erion, çfarë ishit duke thënë se jo pranojmë? Ai që po thoshte që duhet ta pranojmë, ndoshta janë disa sekretet tona, po natën e zgjedhjeve kur filluan dilnin rezultatet, ishim Arlindi gjithkohon telefon, kishim kryqëzuar dy gishtë, thoshim duhet fitoj patjetër, jemi të kishë dhënë libër këtu. Jo vetëm me libër, po ishim investuar ai shumë emocionalisht. Beshaka. Dhe unë besoj që është një realisht një histori frymëzimi në të gjithë botën. Nuk ka një vend në botë cili nuk përjetoi këtë ndryshim si një moment historie, një moment ndaj cilit do të mund të kthehemi mbrapa pas 10 vjetësh, 20 vjetësh, do të thoshim, ej, e mbaj atë moment kur ky njeri, e mbaj mend atë moment kur ky njeriu zgjodh president. Kam lexuar shumë libra për shembull për John Kennedy ose Bobby Kennedy. Bobby Kennedy para se të vritej ishte vllai Kennedy, mbaj mend si zaku me sy blu, sepse ishte mbështetës i kauzës së minoriteteve dhe njerëzve të paavantazhuar. Dhe vrasja e tij ishte aq historike në momentin e fushatës, sa shumë njerëz tonë e mbajnë mend si tani atë ditë.
Do unë them që do të ketë shumë njerëz, pas disa vitesh do thonë, e mbaj mend si tani atë ditë kur ky njerëz me ngjyrë, kjo histori suksesi, ky njerëz që mundi të gjithë shanset, që ishin kundra tij. Duhet të arrojmë që makineria republikane ishte gigante, makineria e familjes Clinton ishte gigante. Industria e shpifjes dhe baltës funksionon si në Shqipëri edhe në vendet tjera. Që të mundje gjithë to industri dhe gjithë to makineri ishte absolutisht një histori suksesi dhe frymëzimi ndaj, po shpresonim kaq shumë që ky sukses finalizohej dhe duhet ta pranojmë, ishte një fund deri diku hollywoodian, ëh, përfundoi sigurisht me fitoren e personazhit pozitiv. Vetëm sa vjen atë ditë që fitoi Obama, isha në Rom dhe sikurse ndodhi këtu në Tiranë, pra që në Shqipëri, që Erioni, Edi Rama ishin shumë pro Obamës, pra një forcë e caktuar politike që mendonte që ky manifest ose kjo mënyrë politik bërjeje ju vinte shumë për shtat edhe politikës së tyre. Ndodhi edhe në Itali në fakt, atje u bë nata e bardhë dhe organizoi gjithçka nga Veltroni, nga Walter Veltroni, i cili gjithashtu tek libri. Gjithashtu miki i Obamës, është takuar, miki i Obamës shumë po, nuk them që nuk them që partia Berlusconi nuk ishte interesuar, nuk e di, nuk e kam iden, por Walter Veltroni edhe tek libri që është botuar në italisht, çuditërisht, pra, edhe ai ka shkruar diçka tek libri. Pra me sa duket janë disa... Në Napoli është përdan pizza falas, e? Napin që... Festuan dhe ishte gjithë shka e... Një sekundë e rejnë që ta bëjmë pak, t'japim pak... Fortuna, tani që Obama filloj, po, Fortuna gëzuar. E, ta të themi gëzuar për librin, me një rani, një pije me copa, një pije një lëngë me copa frutash. E ta shmire, e. E që vjen nga të popo. Një pije në bini qitë vjetare rani gëzuar, me muzik në DJ Cherry, popo, gëzuar. Qui est-ce qu'on peut faire Fortuna? Il y a la guine Fortuna? Non, je voulais dire juste un petit truc. D'accord. Et moi, je traduis? Falan for Flanders. Bon, mieux pour moi. C'est. Bon, j'ai pas eu le temps d'avoir les présentations des deux personnes, en fait. J'aimerais savoir s'ils étaient avec Obama avant qu'il soit élu ou parce qu'il a été élu. Là, ils étaient pour Obama. Ils l'ont déjà expliqué. S'ils l'ont suivi. Ah bon. Tu n'as pas compris. Ah, voilà. Oui, avant. Ah. Alors. Erion dhe Lia, për të përpyrë, për të ndihë, për Fortuna e kanë qenë me Obama në para se të gjithë, për tani që u zgjodhë. Sigurisht që ka qenë për para, se libri normalisht është botuar para, tani ka danë trek, po normalisht është mi botu se o futë që para se të zgjidhe, shumë ko për para, Erion dhe Lia është kryetari, shefi i G99, i grupit 99, një parti politike rishtë razi e kryuaj, një djaliri Erion për shumë Fortuna, ti vetë nuk ndjek fare politikë, nuk e gjithë dënë se shto. Ja, ja. Mire ke. A që te për që ti e tonë, ka vajtë në shtjera dhe si e tonë në nga. A që te për që nuk voton do. Êshtë dhe zonë e doktorit, për e shtjera. Êshtë dhe zonë e doktorit. Dhe të më futbol qik. Po Berishën e këta, ku ardo njerë, vjen Berishën në Kavaja. A Fortuna? Berishën nga Kavaja, po. Andesh nga Kavaja është. E qatë, po a vjen e të pasere. Se disërot a kova. E Fortuna, më thua që janë shumë kurios, tani që Barack Obama fitoj, a këtë drejtiti kërkosh gjetit. Prezidentit të ekipit Kavajës të të japi një, të rrisi kontratën, normalisht të të rrisi... Ja, ja, ja. Ka drejt tani jesë të gjetit, do fëllojnë të mendojnë ndryshe si punajive që jemi bërë shumë të bardhë. No, se du truk... Pra do rritet respekti, po këta do bëhen shumë, sigurisht do bëhen shumë më të sigur me vetën. Se du truk... Jo, përte të atëm. Jo, se du truk diferenca. Pourquoi? Entre le président Barack Obama et mon président moi, Jati Bijdili, ça n'a rien à voir. Mais toi, qui dis, me dis, président Barack Obama, c'est président du team. Jati, c'est quand bien mais Jati, c'est alors justement bien mais. Jati Bijdili. Bijdi. Bijdili. Président. Bijdili. Besak Obama. Voilà, Bijdili, il y a deux jours à deux semaines. Ah, mais d'abord, nous qui disons que nous sommes à l'Inde Amérionin, normalement, tu as dit Gitanday, n'est-ce pas que Gitanday Amérion ne peut pas, t'as ni vingt dans dix, mais tu es sûr, parce que quand do t'ju hapet më shumë goja për kërkuar më shumë, apo jo? U them që... Dhe ishte normal, imaginot kundërtën, që ne të kemë pas dhe tani gjithmonë prezident të zinjë, dhe pa prytë vinjë një barë. Edo në dijeshin të mërë, si shkrenare, kur e mendonë. Absolutisht. O pra? Krenaria është një tjetër gjë, po u më them që ajo që është sekreti Obamës... Jo, thoni që këta më dojnë? Jo, Obama është, si duke që ka një filozofi të majtë, duhet ta pranoj. Në shtetin që shpërndan të mirat materiale në mënyrë barabartë, po barazi oportunitetesh. Që që përsa ko që një i bardh, një i verdh, apo një i zi, ka oportunitetet dhe mundësit barabarta, unë dhe në kjo është qelësi suksesit. Shumica njerëz dhe sot jetojnë vetë pa shtetin.
I vetmi solidaritet që duan nëse ndihmë nga shteti është që shteti të ofrojë atyre të njëjtin shans. Një fëmijë eminatori si një fëmijë kryeministri apo dikush nga Port-au-Prince si një njerëz tjetër nga Kavaja të ketë të drejtat për të ushtruar talentin e vet në mënyrë maksimale. Dhe kjo them është e bukur e këtij manifesti. Në qartë. E Marin Barleti, Marin Barleti Press, Universiteti Marin Barleti Press dhe Botime Dudaj kanë dhënë në treg, në fakt do kanë dhënë akoma në këtë treg këtu te ne, unë bëja u tregoj që nga nesër kemi mundësi në panarinë e librit, por jo vetëm. Libri Obamës ka dalë, guximi për të shpresuar për gjithë fansat e Obamës, kudo që ndodhen për Shqipëri. Interesante është se për shembull Wilton Daniel Gregory është kandidati në Murnjë për të qenë shefi i Vatikanit kur mbaroi mandatin ky që është tani që normalisht mandatin nuk mbaron, ai normalisht i bie të mbaroi kur të vdesi apo jo. Normalisht një njerëz me ngjyrë që quhet Wilton Daniel Gregory është kandidat në Murnjë i Vatikanit. Nuk e di Ledio, e kemi foton e këtij personazhi apo jo? Është një prift katolik me ngjyrë, por shumë simpatik. Ledio, e kemi për jo, nuk e kemi, jo. Me qëra fjala, kemë përgatitur Arlinda, po Erën Velia është një djalë i tmerrshëm, duhet thënë, është i tmerrshëm për mirë, po politikisht, jo vetëm që ju ka hedhur, ju ka mbushur mendjen që një vit para që do i botuar ky libër i Obamës, vetë se ishte fansi i Obamës normalisht, dhe i politikës që i përfaqëson, por më ka dhëruar dhe mua një bluzë. Mbaj mend disa sa kohë para se të mos i kemi letët imazhet, e shikon, kemi haruar domi imazhet. Duhet i këtë ledjën. Po kemi në verë besu da kam dhuru bluzën, basi u këthim nga konventa Obama. Që në verë më dhuron një bluzë me emrin Barack Obama këtu, unë që qëtë i thashe, Erion, po ma dhuron këtë bluzë para se zgjidhet Obama, sigur a i të mos zgjidhet apo jo. Mba një rëdhurat, thasë se se këtu do jemi dhe flasit. Ishte bas, ishte bas. Erion Veliaj, dhe tashmë se fundi, sigur në mos mjaftonë një gjithë të qokat në dha që po bën, i duhet të merret vetëm ai dhe askush nga PS-ja edhe me grevën e urisë të LSI-s, për cilën do flasim pas pak. Çani, po le dio. I kemi disa imazhe. I kemi. Te Erionit apo të bluzës? Te Erionit dhe të festës të fitores së Obamës. Vërtet? Po. A dhe i sekond, publiku i PS-s dhe i PD-s me dorëgjitjet tuaja duhet të themi, le të lutem, pasun të them 3-4. Kujdes, kujdes. 3-4. Jo, i sekond, ishte dobët. Janë imazhet e Obamës dhe të Erionit. Kujdes. 3-4. Jemi sinqert, nuk është se Barack Obama arriti kulmin se u zgjodh prezidenti SBA-ve apo jo Arlind, Erion, Fortuna. Po nuk është se ka qenë ai zezaku i vetëm që ka kapur një post të lartë. Sigurisht ky është posti më i lartë, po ka dhe shumë njerëz tjerë me gjyq që ka kapur poste shumë të larta dhe shumë të fuqishme në disa fusha të jetës. E prandaj unë kam përgatitur një intervistë për ju sot, një lloj testi për të kuptuar se sa të informuar kemi qenë dhe kam qenë thjesht zezaku i parë, Ledio Kagati, zezaku i parë. Atëherë, përveç Obamës ka pasur, sa po thash, dhe
Njerëz të tjerë me ngjyrosa të zakta të japë themë dashuri fjalën se zak nuk është nuk ka konotacion negativ këtë rast. Të famshëm në botë, po e filloi nga Arioni për të vazhduar te Arlinda dhe pastaj te Fortuna, futbollisti i Kavajës, i famshëm i Kavajës. Kujdes. Zezaku i parë kampion bote në Formula 1, publiku të mos interferoj. Lewis Hamilton. Lewis Hamilton me turatë, gjithi e rënë të lija. Lewis Hamilton. Qeri për u gati dhe jo tila muzikat, lutem gjera tjera, d'akord? Jo tila që fillojnë këshu me, që të bëjnë me barë, kujdes. Kujdes. Tenismen, tenismen i parë Zezak në botë, kush ka qëmë? Tenismen i parë, Fortuna, Arlinda. Shtë, Erion? Tenismen i parë Zezak që ka fituar një turnen ndërkomtar. Noa. Jo, Noa, Noa, dako, Noa me së të fronse, Noa. Në botë, në botë. Janik Noa, po, nuk është vetëm aji, jo. Po, kush është? I parë, Zezaku i parë. Se Janik Noa nuk është i parë. Michael Jackson. Jo, tenismen, tenismen. Po tenismen i parë në Zezak që ka fituar një turnet fuqishën tërkomtar, quhet Arthur Rash. E ta shfrëngjishme, nuk është francesa, Arthur Rash. Arthur Rash. Arthur Rash, po, kujdes. I parë i Zezak kryetar bashkije, në faktë nuk e dini, po, nuk e dija, të da di, Fortuna që jeton Parisa, po jo. I parë i Zezak kryetar bashkije i Bretanjës. I një rajoni në Francë, i Bretanjës, po, i Bretanjës në Francë, i zgjedhu në vitin 89, i parë kryetar bashkije Zezak, në Bretanjë, pra në veri perëndim të Francës. A, Fortuna, Zezak të i bjetë, jeshtë interesuar pak për Zezak e të janë kryetar bashkije. Se di... Ike që 3 vjetë që jeton Paris. Shë pashmë pa gjithë. A i quhet Kofi Jamjan. Boksieri i parë Zezak Fortuna Arlinda Arion, boksieri i parë Zezak që ka fituar një titull botror. Tyson. Kush? Tyson. Jo. Muhammad Ali? Jo. Jo. Francis Clay. Jo, Muhammad Ali. Boksieri i parë Zezak që ka fituar një Fortuna. Jo, nuk është Fortuna, është i madhe Fortuna. Arion. I parë. A? I parë, po. Elvis. Jo. Jo. Ta them vetë? Mu da të përshu. Jack Jackson. Jack Jackson, papa. Zezakja e parë Miss America. Miss? Miss America. Për letërsin ke në një... Miss? E, dhe të dini janë Zezak të pare, jemi për Libin Obamësu. Prezidenti parë me një gjyri shëbave. Po, Zezak i parë që ka shkuar në hënë, di? Ka shkua në hënë? Po. Një sekundë, e kam të fishtë dhe mija, jo nuk e kam. Nuk kam, nuk kam, Zezak në hënë akoma. Pra, Zezak e parë Miss America, është e njohën kjo vajtë? Naomi Campbell? Jo, Miss America. Naomi Campbell... Tara Banks? Jo. Ngellim klasë, ngellim klasë. Po, jo, jo, po ju dimoj me vë fillon, Erion. Vanessa? Vanessa? Williams. Vanessa Williams, bravo, i këtë janë. Zezaku i parë që u bëj barë. Michael Jackson. Michael Jackson! Këtë me sigurie u ka parë Linda e para. Zezaku e parë që ka marë të shmimin Oscar. Një Oscar? Halle Berry. Halle Berry, bravo, Linda Tuta. Halle Berry. Ha? Zezaku i parë që ka drejtuar forcat armatosura amerikane. Colin Powell. Kujdes, miku i parë Zezak, Fortunan, kjo është më shumë për ty, miku i parë Zezak i Jean-Marie Le Penit në Fransë. Miku? Miku i parë Zezak. Shoku. Kje le premier ami la? Jean-Marie Le Pen. Në, me ato, le premier ami noir dhe Jean-Marie Le Pen. Se ki? Po dion. Me si tu l'kone, il e komikë. Noa. Ben oui, Noa. Dieu donné, non. Dieu donné, bravo, Dieu donné. Dieu donné. Êshtë i mafe, dhja i do e gjente, Dieu donné. Êshtë i famshëm, në Francë, sigurisht. Kujdes, Zezaku i parë, kampion i golfit në botë. Tiger Woods. Tiger Woods, bravo, Fortuna. Tiger Woods.
për cilë me muzikë në DJ Sherry në Trotgiti, Alinta Dudaj, Universiteti Marin Valeti Press, Botime Dudaj, Librin Treg, dhe Fortuna që e përshëndes dhe i uroj ndeshje fitore nesër në ndeshje në Kavaj Fier. Me Fier. Me të Trotgiti dhe Fortuna, Rion Toto, Rion dhe Pato. Para se të filloj me këtë lezim të këti paragrafi, do të ftojmë në studio një personazh, një personazh nga fusha e sportit, personazh shumë i njohur, shqiptarisht i famshëm. Është i famshëm jo vetëm se është lojtar i talentuar, është futbollist i talentuar, por sepse është me ngjyrë. A tani është në mod. Tani sa i natë vjen që unë nuk jam me ngjyrë, do isha thjesht më i suksesshëm se sa. Ti vijesh gjithmonë me zezë, kështu. A? E ka imagjinuar para se të ndodhë bam. E ftojmë në studio ai do të jetë shumë i gëzuar normalisht, por shumë thak kur takova, shumë i gëzuar që ka fituar Obama. Po po. Edhe, është model, a do jetë Obama një model për gjithë njerëzit me ngjyrë që jetojnë në botë, po sidomos në Shqipëri, se në kjo pjesa jonë na intereson më shumë këto momente. Ftoj në studio Fortuna, lojtari Kavajës. Fortuna, mi mbroma, nuk e di, du të prasim Shqip sot bashkë pak, mu të prasim dhe frëngjisht, se jetoni në Paris, qysh i vogël, jeni më origin nga Haiti. Po. Në fakt, jetoni në Paris dhe jeni në Shqipëri për disa vitesh, në një kontrat me ekipin e Kavajës, sonde jeni këtu Fortuna sigurisht, bo për të na folur pak për gëzimin që ju keni djerë, dhe jo vetëm ju, për sigurisht dhe shumë futbolist tjerë shok tuaj që janë me ngjyrë, dhe që jetoni në Shqipëri dhe që luani në Shqipëri, në momentin në çastin kur Barack Obama u zgjodh presidenti i SBA-ve apo jo. Po. Po unë delegoj diçka dhe më një pastaj do marr reagimin tuaj lidhur me zgjedhjen e Obamas. Pse a duhet jetë model Obama, Barack Obama për të gjithë ju, jo vetëm për ne të bardhët, por edhe për të gjithë ju, a duhet jetë një model për të ndjekur dhe a do ndjeheni ju tani më të stimuluar dhe më të, sa themi, rekompensë, dhe më të shpërblyer në fundit apo jo. Po. Më njëherë do vi, por edhe vetëm diçka Fortuna që ka shkuar Erioni në librin që ka botuar Alinda Dudaj. Ja se sot Erion Veliaj, me ja sot Erion Veliaj, për çdo djalë po ta po vajzë të re, që sot aspiron jetën publike, por nuk guxon ta provoj, sepse pas cepit angazhimit publik e pret e gërësia dhe ignoranca e tregtarëve të vjetër të frikës së baltës, ky libër ofron një mbidoz kuraje. Kuraj dhe nëse nuk kemi lindur në një familje të pasur apo të lidhur me elitën politike, kuraj dhe nëse idet tuaja nuk janë shumë popullore në fillim, kuraj dhe nëse rrezoni janë e para të dytë, që e provoni. Lajmi mirë nga ky libër është se me kuraj, dinjitet e punë të palodhur për të mirën publike, gjithçka është e mundur. Erion Veliaj në kopertinën e pasme të librit Guzim për të shpresuar të Barack Obamës. Ndërsa e drama kryetari i PS-s thot Barack Obama është shërbimi më i mirë. Një sekundë, Fortuna, si është puna? Era të tiju po të zëvëndin. Era të më zëvëndin, thotë, era të zëvëndin. Të pak, vetëm sot, një sekundë, vetëm sot, së në bëra emisionin. Sot, tani, hecë. E, po e mendo. Është zgjedh Barack Obama, president, nuk kam zhbëje, Fortuna, me muzikë, po, Fortuna. Është i madh në Trotgiti e Fortuna, po, vetëm sot. E në fakt kur e mendon, ka të drejtë se jemi bërë shumë të bardhë drejt gjithë hajnë të bote, kur e mendon. Ha? Ka disa ditë që jemi shumë të bardhë, duhen hequr ca. E i madh Fortuna. Ja se shkuan e diramat e libri i Barack Obamas. Barack Obama është shumë më i mirë që mund të bëjë Amerika botës në këto çaste, kur pas një epoke ndryshimesh, po ndryshojmë epokë. Mes muzgut një bote dhe lindjes së një tjetre, Amerika s'mund të mos jetë drita e së nesërmes. Ky libër flet pikërisht për të dritë dhe autori i tij është mishërimi i arsyes se Amerika s'mund të kuptohet pa këtë ëndër. Edi Rama, te libri i Barack Obama.
Atë jam duke të thotë diçka Fortunata me një reagim shumë të shpejtë. Fortuna, tu savais que le livre là, il est déjà sorti? Oui, m'en a parlé. Hein? Mais j'ai pas eu le temps de l'acheter. Do flasim për Shqip? Unë e di si vetë Shqip, Fortuna. Po. Pak fare. Ta më thuaj, pse je gëzuar që fitoi Obama, ti si futbollist i talentuar i famshëm që je në Shqipëri, pse je gëzuar që fitoi Obama në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Pëlqen sepse andien vendet tani më të fuqishëm. Që një president i Shtetit Bashkuar të Amerikës është me ngjyrë. Është mirë për Amerikë, për ne, sepse presidenti Barack Obama. Kur thoni për ne, kur thua për ne, Fortuna, ke fjalën për francezët apo për haitianët apo për shqiptarët? Se juni origjinë nga Haiti, keni një qi i vogël që keni shkuar në Paris, prindit tuaj kanë emigruar, jeni martuar, keni një vajzë në Paris 6 vjeç. Gruaja juaj është drejtoreshe një banke në Paris, ju jetoni shumë mirë, financiarisht të gjitha, keni vite që luani në Shqipëri. Kur thoni për ne, keni fjalën për francezët, për ne Për shqiptarët apo për haitianët? Parisianët për gjithë zakë këtë gjithë bota. Për gjithë zakë të botës? Po, është mirë, shumë mirë. Sepse të njerë para ka një prezident në qytetë. Fletëmir Shqip, ej. Fletëmir Shqip. Një prezident në zakë shumë mirë. Është gjithë mirë? Shumë mirë. A ka mundësi të vrasin? Jo, është forcë. A ka mundësi të vrasin latistët? A ka mundësi të vrasin? Si që bran Kennedy? A është jurist? Kjo është... Fortuna? Jo. Ja, në të se pasja, po... Kjo është... E rioni gati, është vratë, përgjithë. E përse gjithë shka bëm, pa ki e rion, kure me ndonë. Gjithë shka mund nga vrasin dhe ne, po që shumë jeshtë... Jo, jo, ne, ne, po kur vranë kere, të gjithë mund të vritë në, të ndë po të ndë. Po kjo është Amerikë shumë problema që. Ose Kennedy, Obama... Po besoj që mesajë është pak më universal. Më kam qënë dhe në Port-au-Prince, nga vjen edhe në vëndet tjera, dhe unë them që mesajë nuk është vetëm për njerëzit me ngjyrë, për këdo njeri që ndihet që nuk është pjesë e elitës, pjesë e establishment. Që ndihet pak zezak, të themi troqe. Dhe që në një farë mënyrë, edhe ne dy, ndoshta dhe Arlina, jemi në një farë mënyrë zezak të këti kombi, si jemi fëmi familjesh të ngritura, jemi kryuar vetë. E të farët varë fërës kemë qurë. Si jemi po me gjitha dhe... Di që e ke filluar jo nga Tirana. Ja, pa, dhe kush e i vogël. Je munduar për atë që ke arritur. Apo, sigurisht. Me meritën tënde, kështu që them është një shembull frymëzimi, kushdo që arrin me sukses të thyej disa bariera. Hillary Clinton theu disa bariera si një grua kandidate. Barack Obama theu disa bariera dhe unë them që fakti që disa njerëz mund të jenë suksesshëm, nuk ka qenë e lehtë për Obama, ashtu si besoj nuk është e lehtë për zotrin, por Fortunan, për Fortunan, kur takon shqiptar, të cilët intimidohen nga ngjyra ose mendojnë që ky person ka atribute shumë ndryshme nga ne tjerët, ndërkohë që Obama është pikërisht shembull i këtij frymëzimi. S'ka qenë e lehtë as për të që një njeri me ngjyrë si Obama të përballet me gjithë baltë, me gjithë industrinë e atyre që ti intimidojnë dhe që thonë që nuk mund t'ia dalësh sepse ke disa atribute që nuk pranohen nga establishmenti. Historia e suksesit të tij inkurajon jo vetëm njerëzit me ngjyrë, por çdo njeri që ndihet që është i nënshtruar ose i shtypur në disa rregulla që establishmenti ka krijuar, kështu që unë them që kjo është fitore për gjithë. Po sigurisht. E Arlinda, sigurisht momenti që vendose sepse Arioni ti hodhi të hodhi ishi dhe në një mënyrë apo jo. Vendose të botosh të libër, guximi për të shpresuar. Çfarë mendove në momentin kur për një moment the mos, më fitoi me keni botime dyre e pastaj çdo bëheshin kësaj? Libri ishte shumë i mirë. Ishte pa diskutim. Është shumë i mirë. Dokon ne kemi. Është një libër tjetër që ju tani më vjen. Është një libër tjetër që jemi në proces. Po, Dreams from my father. Dream, po, Andra e babait tim apo jo. Ajo është biografia. Ky është manifesti politik, por i shkruar shumë thjesht, të cilin mund ta lexoj kushdo, çdo djalë dhe vajzë rresht thotë Rioni, por dhe më tej. Ndërkaq, kur vendosëm për ta votuar, na ndihmoi shumë dhe ambasadat amerikane. Për votimin e këtij libri ka ndihmuar dhe ambasadat amerikane, të cilën unë gjej rastin ta falenderoj. Ajo besoi ose të paktën mendoj që ky libër ia vlente të botohej. Gjithsesi, nuk them që unë nuk pata, le të themi, ai hezitimi apo frika se do të fitonte me keni, por megjithatë, edhe nëse do fitonte me keni, ky libër ia vlente të botohej. Pra gjithsesi për mua nuk kishte asnjë humbje në këtë mes. Është thjesht që tani në këtë çast, ky është bërë një sukses i jashtëzakonshëm, do të bëhet një sukses i jashtëzakonshëm dhe jam e bindur që
që do të mbledh shumë lexues tek stenda e Panairit. Sot në Panair do të marrim Barleti Press. Marrim Barleti Press, po. Ishte libri sot Panair Arinda? Libri ka ardhur shumë vonë, domethënë nesër në mëngjes mund të gjendet para një ore, para një ore. Ku nuk ishte edhe njerëz domethënë shumë. Nesër do jetë ekskluzivisht në Panair, do përpiqemi ta shpërndajmë edhe nëpër gjithë libraritë. Po kryesisht në Panair është të sigurt. Në fakt promovimi i madh do të bëhet ditën e hënë në Hotel Tirana në orën 3 me ambasadorin Withers, i cili është gjithashtu një afroamerikan, është gjithashtu një histori suksesi ku një afroamerikan mund ta lexosh edhe atë që ai ka shkruar. Edhe ambasadori është afroamerikan. Është një histori suksesi në rrjetin diplomatik. Diplomatik. Po duhet të pranojmë që në fillim fare që Withers e ka sponsorizuar ambasadën amerikane këtë. Po ka ndihmuar, ka ndihmuar. Si ka mundi Withers i lejoj të bënte këtë gjë para se të zgjidhej Obama? Po jo, ky ai ka nuk ka ndihmuar, ai ka ndihmuar për botimin e një libri, gjë të cilën ambasada amerikane bën. Ah, dakor. Për botimin e një libri. E bëri për një kandidat, por nuk e bëri për McCain. A më shtyvin që nëse dikush do të shkonte me atë propozim, sigurisht që do të gjendë do të gjendë. Do të gjendë mbështetje. Një sekondë, ju do të pres fare vetëm një sekondë sepse ngadonjëri haroi disa vese të mia në emision që fakt janë vese, janë shumë lezetshme. Jam detyruar t'i bëj. Ledio, e kam të djegur ekranin nga mbrapa, domethënë se fondi nga mbrapa më duket mua në ekran. Më deli djegur me një ngjyrë të kuqe të mëshme, ose është ekrani këtu që funksionon, ose po del trasetim kështu, është mërë. Jo, duhet jetë ekrani. Pa trasetim nuk është kështu. Jo, jo, duhet jetë ekrani që ke përballë. E do të kitë, të rëmbash shumë, pas vetë e djegur. Do me i thonë dulakve të mblen një ekran të mirë për para, se kjo është i vjetër shumë. A? Me gjera fjala. E vërtet, jo vërtet. Erion, çfarë ishit duke thënë se jo pranojmë? Që po thosh që duhet ta pranojmë, ndoshta janë disa sekretet tona, po natën e zgjedhjeve kur filluan dilnin rezultatet, ishim Marlini gjithkohon telefon, e kishim kryqëzuar dy gishtë, thoshim duhet fitoj patjetër, jemi se kishte ndalë libri kështu. Jo vetëm ndalë libri, po ishim investuar ai shumë emocionalisht. Beshaka. Dhe unë besoj që është një realisht një histori frymëzimi në të gjithë botën. Ka një vend botë cili nuk përjetoi këtë ndryshim si një moment historie, një moment ndaj cilit do të mund të kthehemi mbrapa pas 10 vjetësh, 20 vjetësh, do të thoshim, ej, e mbaj atë moment ku ky njeri, e mbaj mend atë moment ku ky njeri u zgjodh president. Kam lexuar shumë libra për shkak për John Kennedy ose Bobby Kennedy. Bobby Kennedy para se të vritej ishte vllai Kennedy, mbaj mend si zaku me sy blu, sepse ishte mbështetës i kauzës së minoritetit dhe njerëzve të paavantazhuar. Dhe vrasja e tij ishte aq historike në momentin e fushatës, sa shumë njerëz thonë e mbaj mend si tani atë ditë. Do unë them që do të ketë shumë njerëz pas disa vitesh do thonë e mbaj mend si tani atë ditë ku ky njeri me ngjyrë, kjo histori suksesi, ky njeri që mundi të gjithë shanset që ishin kundra tij. Duhet të harojmë që makineria republikane ishte gigante, makineria e familjes Clinton ishte gigante. Industria e shpifjes dhe balës funksionon si në Shqipëri edhe në vende tjera. Që të mundi të gjithë to industri dhe gjithë to makineri ishte absolutisht një histori suksesi dhe frymëzimi ndaj po shpresonim kaq shumë që ky sukses finalizohej dhe duhet ta pranojmë, ishte një fund deri diku hollywoodian, ëh, përfundoi sigurisht me fitoren e personazhit pozitiv. Vetëm sa ditë atë ditë që fitoi Obama isha në Rom dhe sikurse ndodhi këtu në Tiranë, pra që në Shqipëri, që Erioni, Edi Rama ishin shumë pro Obamës, pra një forcë caktuar politike që mendonte që ky manifest ose kjo mënyrë politik bërjeje ju vinë shumë për shtatë edhe politikës të tyre, ndodhi dhe në Itali në fakt, atje u bënata e bardhë dhe organizohet gjithë shka nga Veltroni, nga Walter Veltroni, cili gjithashtu dhe klipri... Gjithashtu Miki Obama, është takuar, Miki, imi qënë bashkë, po... Nuk them që partia Berlusconi nuk ishte interesuar, nuk e di, nuk e kam iden, por Walter Veltroni edhe të klipri që është botuar në italisht, që ti trisht, pra, edhe a i ka shkruar dhe qka të klipri. Pra me sa duket janë disa... Në Napoli është përdan pizza falas, natën që... Festuan dhe ishte gjithë shka e... Një sekundë e rejë që ta bëjmë pak, t'japim pak... Fortuna, tani që Obama filloj, po, Fortuna gëzuar. E, ta të shemi gëzuar për librin, me një rami, një pije me copa, një pije një lëngë me copa frutash. E ta shmire, e. E që vjen nga të popo. Një pije në bini qitë vjetare, rami gëzuar, me muzik me DJ Cherry, popo, gëzuar. Kishe qka për e thëmë Fortuna, një reagim Fortuna? No, je voulais dire juste un petit truc. D'accord, e moi je traduis? Falë en folle, falë, bon mieux pour moi. C'est, bon, j'ai pas eu le temps de...
d'avoir les présentations des deux personnes, en fait. J'aimerais savoir s'ils étaient avec Obama avant qu'il soit élu, ou parce qu'il a été élu, là, ils étaient pour Obama. Ils l'ont déjà expliqué, mais... S'ils l'ont suivi. Ah bon. Ah. Tu n'as pas compris. Ah. Ah, voilà. Oui, avant. Ah. Alors... Erion Delia, t'as pas pu, t'as dit, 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 A që temë që ti jeton në kavaj, për vështjerave, si jeton në nga. E që temë që nuk voton do. Êshtë dhe zonë e doktorit, për vështjerave. Êshtë dhe zonë e doktorit. Dhe dhe futbol qik. Po Berisha në këta, ku ando njerë, vjen Berisha në kavaj, për vështjerave. A për tina? Berisha nga kavaja, po. Andesh nga kavaja është. E qatë, po, vjen, vjen e pasere. Se disë rota kova. E, për tina, më thua që janë shumë kurios, tani që Barack Obama fitoj, a këtë drejtiti kërkosh jetit. Prezidenti të ekipit Kavajës të të japi një, të rrisi kontratën, normalisht të rrisi... Ja, e, po, ka drejt tani jese të gjeti, do fëllojnë të mendojnë ndryshe si puna ime që jemi bërë shumë të bardhë. No, se du të... Pra do rritet respekti, po këta do bëhen shumë, sigurisht do bëhen shumë më të sigur me, jo, me vetën. Se du të... Jo, për të tatën. Jo, se du të diferenës. Pourquoi? Entre le président Barack Obama et mon président moi, Jati Bishdili, ça n'a rien à voir. Mais toi, Guidi, ils me disent, président Barack Obama, c'est président du team. Jati, si tu as bien dit, Jati, c'est alors que tu as bien dit. Jati Bishdili. Bishdi. Bishdili. Président. Bishdili. Besa voilà, Bishdili, il y a deux jours de Drush, peut-être. Hein? Mais d'ailleurs, nous avons dit que c'est ce qu'on dit à Linda Merionin, normalement, tu as dit que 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 tu as do t'ju hapet më shumë goja për kërkuar më shumë, apo jo? U them që... Dhe ishte normal, imagino të kundërtën. Që ne të kemi pas dhe tani gjithmonë prezident të zinjë, dhe pa prilë të vinjë një bardhë. Edo ndi eshin të mërë, si shkrenare, kur e mendonë. Ja, absolutisht. O pra? Krenaria është një tjetër gjë, po u them që ajo që është sekreti Obamës... Jo, këta më dojnë mëzdojnë? Jo, Obama është ka, si duke që ka një filozofi të majtë, duhet apërna. Egalitarizmi dhe i loj barazi, po jo barazi në shtetin që shpërndan të mirat materiale në mënyrë barabartë, po barazi oportunitetesh. Që që përsa kohë që një i bardh, një i verdh, apo një i zi, ka oportunitetet dhe mundësit barabarta, unë dhe në kjo është qelësi suksesit. Shumica njerëzve sot jetojnë vetë pa shtetin. I vetëmi solidaritet që duon, nëse ndim nga shteti, është që shteti të ofrojë atyre të njëtin shansë. Një fëmijë eminatori, si një fëmijë kryeministri, apo dikush nga Port-au-Prince, si një njeri tjetër nga Kavaja, të ketë drejtat për të ushtruar talentin e vetë në mënyrë maksimale. Dhe kjo dhe më është e bukra e këti manifest. Në qartë. E, Marin Barleti Pres, Universiteti Marin Barleti Pres dhe Botime Dudaj, kanë zirë në treg, në fakt nuk kanë zirë akoma, në zërë në këtë treg të ne, unë bëja u tregoj që nga nesër kejnë mundësi në panarinë e librit, po jo vetëm, libri Obamës ka dalë, guzimi për të shpresuar për gjithë fansat e Obamës, ku do që ndodhen për Shqipëri. Interesante është se për shumbull Wilton Daniel Gregory është kandidati në murnjë për të qënë shefi Vatikanit, kur në mbaroj mandatin këj që është anë që normalisht mandatin në mbaron, a i normalisht i bjetë në mbaroj kur të vdesja, për jo. Normalisht një njëri me njërë që quhet Wilton Daniel Gregory është kandidat në murnjë i Vatikanit, nuk e di, Ledio, e kemi foton e këti personajja, për jo, është një prift katolik me njërë, për shumë simpatik. Ledio, e kemi për jo, nuk e kemi, jo. Me qëra fjala, kemë përgatitur Arlinda, po Erion Velia është një djali të mërshëm, duhet thënë, është të mërshëm për mirë, po politikisht, një vëdhëm që ju ka hedhur ju ka mbushur mëndje që një vit para që dojë botuar kjo libër i Obamës, vëzhe se ishte fansi Obamës normalisht, dhe i politikës që i përfajson, por më ka dhëruar dhe mua një bluz, më bajmën disa, sa ko parës e të mos si kemi letët imajët e shikon, kemi eruar dhe imajët. Duhet i këtë ledion. Në verë besu da kam duru bluzën, basi u këthëm nga konventa Obama. Që në verë më duron një bluz me emrin Barack Obama, su, e unë që të dhej, thashe, Erion, po ma duron këtë bluz para se zgjidhet Obama, sigur a i të mos zgjidhet apo jo. Mba njërë dhurat, thashe, se këtu do jemi dhe flasit. Ishte bast, ishte bast. Ishte bast. A,
Erjon Veliaj, dhe tashmë së fundi, sikur mos mjaftonin gjithë këto qoka të mëdha që po bën, i duhet të merret vetëm ai dhe askush nga PS-ja edhe me grevën e Urisë LSI-s, për cilën do flasim pas pak. Po, Çani. Po le diom. I kemi disa imazhe. I kemi. Te Erjonit apo të bluzës? Te Erjonit dhe të festës të fitores së Obamës. Vërtet? Po. Atë një sekond, publiku i PS-s dhe i PD-s, me dorëgitjet tuaja duhet të themi, le të lutem, pas unë them 3-4. Kujdes, kujdes. 3-4. Jo, një sekund, ishte dobët, ishte dobët. Janë imazhet të Obamës dhe të Erjonit. Kujdes. 3-4. Sinqert, nuk është se Barack Obama arriti kur mi se u zgjodh prezidenti SBA-ve, apo jo Arlind, Erjon, Fortuna. Po nuk është se ka qenë ai zezaku i vetëm që ka kapur një post të lartë. Sigurisht ky është posti më i lartë, po ka dhe shumë njerëz tjerë me gjyq që ka kapur poste shumë të larta dhe shumë të fuqishme në disa fusha të jetës. E prandaj kam përgatitur një intervistë për ju sot, një lloj testi për të kuptuar se sa të informuar kemi qenë dhe kam qenë thjesht zezaku i parë, Ledio Kagati, zezaku i parë. Atëherë, përveç Obamës ka pasur sa po thash dhe njerëz tjerë me ngjyrë ose zezak të tjerë, po e them me dashuri fjalën zezak, nuk ka konotacion negativ këtë rast, të famshëm në botë, po e filloi nga Erjoni për të vazhduar te Arlinda dhe pastaj te Fortuna, futbollisti i Kavajës, i famshëm i Kavajës. Kujdes. Zezaku i parë kampion bote në Formula 1, publiku të mos interferoj. Lewis Hamilton. Lewis Hamilton me Drogovic, Erjon Velia. Qeri për ugati dhe jo tila muzikat, lutem gjërat tjera, dakor? Jo tila që fillojnë këshu me... që të bëjnë me barë, kujdes, kujdes. Tenismeni parë zezak në botë, kush ka qënë? Tenismeni parë, Fortuna, Arlinda. Shht, Erjon? Tenismeni parë zezak që ka fituar një turne në ndërkontarë. Noa. Jo, Noa, dakor, Noa me së të fronse, Noa. Në botë. Janik Noa, po, nuk është vetëm aji, jo. Po kush është? I pari, zezaku i pari. Se Janik Noa nuk është i pari. Michael Jackson. Jo, tenismen. Shaka. Po tenismen i pari në zezak që ka fituar një turnet fuqishën tërkontar, quhet Arthur Rashë. E ta shfrëngjishme, nuk është francesa, Arthur Rashë. Arthur Rashë. Arthur Rashë, po, kujdes. I pari zezak kryetar bashkije, në faktë nuk e dini, po, nuk e dija, do të di, Fortuna që jeton Parisa, po jo. I pari zezak kryetar bashkije i Bretanjës. I një rajoni në Francë, i Bretanjës, po, i Bretanjës në Francë. I zgjedhur në vitin 89, i pari kryetar bashkije zezak. Në Bretanjë, pra, në veri perëndim të Francës. A, Fortuna? Zezak të i bjetë, jeshtë interesuar pak zezak e të janë zinë kërëta bashkije. Se ke që 3 vjetë që jetë në Paris. Shë pashmë pa gjithë. A i quhet Kofi Jamjan. Boksieri par zezak Fortunar, Linda Arion, boksieri par zezak, që ka fituar një titull botëror. Tyson. Kush? Tyson. Jo. Muhammad Ali? Jo. Jo. Kasis Kle? Jo. Jo, Muhammad Ali është. Bokseri parë zezak që ka viduar një... Aaaa, Fortunat! Ja, nuk është Fortunat, e është i madhe, e Fortunat. Arion! I parë, i parë, i parë. A?
I pari, pari, po. Elvis. Jo. Jo. Ta them vet? Mund ta thosh. Jack Jackson. Jack Jackson, po, po. Zezakja e parë Miss America. Miss America. Për letërsin ke në një... Miss... E, do të dini janë zezak të pare, jemi për libën Obama su. Prezidenti i parë me një gjyri i shëbave. Po, zezak i parë që ka shkuar në hënë, ti? Që ka shkuar në hënë? Po. Një sekonde, kam të fishtë dhe mija, jo nuk e kam. Nuk kam, nuk kam zezak në hënë akoma. Pra, zezakja e parë Miss America, shte njohë kjo vajtë? Naomi, kam dhe? Jo, Miss America. Naomi Campbell... Tara Banks? Jo. Ngellim klas, ngellim klas. Po jo, jo, po ju dimoj me vë fillon e rion. Vanessa. Vanessa? William. Vanessa William, bravo, i këtë janë. Dhe zaku i parë që u bëj i bardë. Michael Jackson. Michael Jackson. Bravo. Këtë me siguria u ka parë Linda e para. Zezakja e parë që ka marrë çmimin Oscar. Një Oscar? Halle Berry. Halle Berry, bravo, Arlinda Tuta. Halle Berry. Zezaku i parë që ka drejtuar forcat armatosura amerikane. Colin Powell. Kujdes, miku i parë Zezak, Fortunan, kjo është më shumë për ty, miku i parë Zezak i Jean-Marie Le Penit në Fransë. Miku? Miku i parë Zezak. Shoku. Kje le premier ami la? Jean-Marie Le Pen. Në, me ato, ato, le premier ami noir dhe Jean-Marie Le Pen, se ki? Po të gjion. Me si tu le kone, il e komikë? Noir. Be oui, noir. Dieu donné, non. Dieu donné, bravo, Dieu donné. Dieu donné. Është i mafe, dhja i do e gjente, dhjë do në, është i famshëm, në Fransë sigurisht. Kujdes, Zezaku i parë, kampion i golfit në botë. Tiger Woods. Tiger Woods, bravo, Fortunato! E, për tjel me muzikën e DJ Sherin e Trotkiti, Arlinda Dudaj, Universiteti Marin Valeti Press, botime Dudaj, Librin Trek, dhe Fortunato që e përshëndes dhe i uroj ndeshje fitore në esër në ndeshje në Kavaj Fier. Me fjerë. Metro ato kide Fortunare, arion të dobro, arion të pakë. Fortuna. Berisha nga Kavaja, po. Andesh nga Kavaja është. E qatë, po, vjenë, vjenë është pasere. Se disë rota kohë. E, Fortuna, më thua që janë shumë kurios, tani që Barack Obama fitoj, a këtë drejti ti kërkosh gjetit prezidentit të ekipit Kavajës të të japi një, do të rrisi kontratën, normalisht, do të rrisi... E, po, ka drejt tani jese të gjetit, do të fëllojnë të mendojnë, ndryshet si puna ime që jemi bërë shumë të bardë. No, se du të... Pra, do rritet respekti, po, këta do bëhen shumë, sigurisht, do bëhen shumë më të sigur me vetën. Se du të... Entre le président Barack Obama et mon président moi, Jati Bijdili, ça n'a rien à voir. Mais toi, Guidi, me dis, président Barack Obama, le président du team, Jati, si tu as bien Jati, c'est alors que tu bien Jati Bijdili. Bijdi. Bijdili. Président. Bijdili. Besa Kavajas. Voilà, Bijdili, il y a deux gérards de Drush, peut-être. Ah, mais d'ailleurs, nous avons dit que c'est un peu à Linda Merionin, normalement, tu as dit que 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 tu as do t'ju hapet më shumë goja për kërkuar më shumë, apo jo? U them që... Dhe ishte normal, imagino të kundër tënë, që ne të kemi pas dhe tani gjithmonë prezident të zinjë, dhe pa prit të vinjë një barë. E do në dijeshin të mërë, si shkrenare, kur e mendonë. Ka absolutisht. O pra? Krenaria është një tjetër gjë, po më them që ajo që është sekreti Obamës... Jo, këta më gjithë mëzdojnë? Jo, Obamës ka, si duke që ka një filozofi të majtë, duhet apra në egalitarizmi dhe i loj barazi, po jo barazi në shtetin që shpërndan të mirat materiale në mënyrë barabartë, për barazi oportunitetesh. Që që përsa ko që një i bardë, një i verdë, apo një i zi, ka oportunitetet dhe mundësit barabarta, unë dhe në kjo është qelësi suksesit. Shumica njerëzë dhe sot jetojnë vetë pa shtetin.
I vetmi solidaritet që duan, nëse ndim nga shteti, është që shteti të ofrojë atyre të njëjtin shans. Një fëmijë minatori, si një fëmijë kryeministri, apo dikush nga Port-au-Prince, si një njerëz tjetër nga Kavaja, të ketë të drejtat për të ushtruar talentin e vet në mënyrë maksimale. Dhe kjo them është e bukur e këtij manifesti. Në qartë. E Marin Baleti, Marin Baleti Press, Universiteti Marin Baleti Press dhe Botime Dudaj kanë nxjerrë në treg. Në fakt, nuk kanë tjera akoma, në zoru, në këtë trek të ne, unë bëja u tregoj që nga nesër kemi mundësi në panarinë e librit, por jo vetëm, libri Obamës ka dalë, guzimi për të shpresuar për gjithë fansat e Obamës, ku do që ndodhen për Shqipëri. Interesante është se për shembull Wilton Daniel Gregory është kandidati në Murnji për të qenë shefi i Vatikanit kur mbaroi mandatin ky që është tani që normalisht mandati nuk mbaron, ai normalisht i bie të mbaroi kur të vdesi apo jo. Normalisht një njerëz me ngjyrë që quhet Wilton Daniel Gregory është kandidat në Murnji i Vatikanit. Nuk e di Ledio, e kemi foton e këtij personazhi apo jo? Është një prift katolik me ngjyrë, por shumë simpatik. Ledio, e kemi? Jo, nuk e kemi, jo. Me qëra fjala, kemë përgatitur Arlinda, po Erën Velia është një djalë i tmerrshëm, duhet thënë, është i tmerrshëm për mirë, po politikisht, jo vetëm që ju ka mbushur mendjen që një vit para që do i botuar ky libër i Obamës, vetëm se ishte fansi i Obamës normalisht, dhe i politikës që ai përfaqëson, por më ka dhëruar dhe mua një bluzë. Mbaj mend disa sa kohë para se të mos i kemi letrat imazhet, e shikon, kemi haruar domi imazhet. Merë. Duhet i këtë ledjën. Po kemi në verë besu da kam duru bluzën, basi u këthëm nga konventa Obama. Që në verë më dhuron një bluzë me emrin Barack Obama, su, unë që të dhej, thashe, Erian, po më dhuron këtë bluzë para se zgjidhet Obama, sigura i të mos zgjidhet apo jo. Mba një rëdhurat, thashe, se këtu do jemi dhe flasit. Ishte bas. Qani, po, Ledio. I kemi disa imazhe. I kemi? Të Erionit apo të bluzës? Të Erionit dhe të festës të fitores Obamës. Vërtet? Po. A dhe i sekund, publiku i PS-s dhe i PD-s dhe dërtogitit e tuaj, du të themi, letë të lutem, pasi unë të themi 3-4. Kujdes, kujdes. 3-4. Jo, i sekund, ishte dobët. Janë imazhe të Obamës dhe të Erionit. Kujdes. 3-4. Sinqert, nuk është se Barack Obama arriti kulmin se u zgjodh presidenti SBA-s, apo jo Arlind, Erion, Fortuna. Po nuk është se ka qenë ai zezaku i vetëm që ka kapur një post të lartë. Sigurisht ky është posti më i lartë, po ka dhe shumë njerëz tjerë me gjyq që ka kapur poste shumë të larta dhe shumë të fuqishme në disa fusha të jetës. E prandaj unë kam përgatitur një intervistë për ju sot, një lloj testi për të kuptuar se sa të informuar kemi qenë dhe kam qenë thjesht zezaku i parë, Ledio Kagati, zezaku i parë. Atëherë, përveç Obamës ka pasur, sa po thash, dhe
njerëz tjerë me ngjyrosa të zakta të tjera, po e them, dashuria fjalën e zakt nuk është nuk ka konotacion negativ këtë rast, të famshëm në botë, po e filloi nga Arioni për të vazhduar te Arlinda dhe pastaj te Fortuna, futbollisti i Kavajës, i famshëm i Kavajës. Kujdes. Zezaku i parë kampion bote në Formula 1, publiku të mos interferoj. Lewis Hamilton. Lewis Hamilton me Duratogi tjerë, unë këllia. Lewis Hamilton. Qeri për u gati dhe jo tila muzikat, lutëm gjërat tjera, d'akord? Jo tila që fillojnë këshu me, që të bëjnë me barë, kujdes. Kujdes. Tenismeni parë Zezak në botë, kush ka qënë? Tenismeni parë, Fortuna, Arlinda. Shht, Erion? Tenismeni parë Zezak ka fituar një turne ndërkombëtar. Noah. Jo, Noah, d'akord, Noah me së fose, Noah. Në botë. Janik Noah, po, nuk është vetëm ai, jo. Po kush është? I pari, Zezaku i pari. Se Janik Noah nuk është i pari. Michael Jackson. Jo, tenismen. Shaka. Po tenismeni i parë Zezak që ka fituar një turnet fuqishëm ndërkombëtar, quhet Arthur Rash. E ta shfrëngjish, po nuk është francez, Arthur Rash. Arthur Rash. Arthur Rash, po, kujdes. I pari Zezak, kryetar bashkije, në faktë nuk e dini, po, nuk e dija, do të di, Fortuna që jeton Paris, apo jo. I pari Zezak, kryetar bashkije i Bretanjës. Një rajoni në Francë, i Bretanjës në Francë, i zgjedhur në vitin 89, i pari kryetar bashkije Zezak. Në Bretanjë, pra, në veri perëndim të Francës. A, Fortuna? Zezak të i bjetë, jeshtë interesuar pak për Zezak e që nëzitë këtë arbashkije. Si ke që 3 vjetë që jetë në Paris. Shepa, shupa gjë. A i quhet Kofi Jamjan. Boksieri par Zezak Fortunar, Linda Arion, boksieri par Zezak, që ka fituar një titull botëror. Tyson. Kush? Tyson. Jo. Muhammad Ali? Jo. Jo. Kasis Kler. Jo. Jo, Muhammad Ali është. Bokseri parë Zezak që ka viduar një... Aaaa, Fortunat! E ja, nuk është Fortunat, e është i madhe, e Fortunat. Arion! I parë. A? I parë, po. Elvis! Jo! Jo! Ta them vetë? Mund alë përshu. Jack Jackson, papa. Zezak e parë Miss Amerika. Miss Amerika. Për letërsin ke në një... Miss Amerika. E, dhe të dini janë Zezak të pare, jemi për libën e Obamës tu. Prezident i parë me një gjyri i Shëbave. Po, Zezak i parë që ka shkuar në hënë, në di. Që ka shkuar në hënë? Po. Një sekonde, kam të fishtë dhe mija, jo nuk e kam. Nuk kam, nuk kam Zezak në hënë akoma. Pra, Zezak e parë Miss Amerika. Shte një unë kjo vajtë. Naomi Campbell? Jo, Miss Amerika. Naomi Campbell... Tara Banks? Jo. Ngellim klas. Po ju dimoj me vë fillon, Arion. Vanessa. Vanessa? William. Vanessa William, bravo, këtë janë një. Zezaku i parë që u bëj i barë. Michael Jackson. Bravo. Këtë me sigurie u ka parë Linda e para. Zezak e parë që ka marrë çmimin Oscar. Një Oscar? Halle Berry, bravo, Arlinda Tuta. Halle Berry. Zezaku i parë që ka drejtuar forcat armatosura amerikane. Colin Powell. Kujdes, miku i parë Zezak, Fortunan, kjo është më shumë për ty, miku i parë Zezak i Jean-Marie Le Penit në Fransë. Miku? Miku i parë Zezak. Shoku. Kje le premier ami la? Jean-Marie Le Pen. Në, me ato, le premier ami noir dhe Jean-Marie Le Pen, se ki? Po në gjion. Me si tu le kone, il e komikë? Noir. Be oui, noir. Dieudonné, non. Dieudonné, bravo, Dieudonné. Dieudonné. Është i mafe, dija i dojë gjente, Dieudonné, është i famshëm, në Fransë sigurisht. Kujdes, Zezaku i parë, kampion i golfit në botë. Tiger Woods, bravo, Fortuna! Tiger Woods, bravo, Fortuna!
përcjell me muzikën e DJ Sherin e Trotgiti, Alinta Dudaj, Universiteti Marin Valeti Press, Botime Dudaj, Librin Treg, dhe Fortunan që e përshëndes dhe i uroj ndeshje fitore nesër në ndeshjen Kavaj Fier. Me Fier. Me Trotgiti dhe Fortunan, e rion të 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 të